Omer Kaleshi është piktor. Është piktor sa shqiptar, aq turk, aq francez. Ua rëndësishme është që është artist, është piktor. Ka pikturuar dhe ekspozuar në galeritë më të rëndësishme të botës, por tani në këtë momentit, sti është duke menduar t'i dhuroj pikturat e ti, t'ja u kthej shqiptarve në Shqipëri, në Tiranë, në Shkupë, në Prishtinë, në Bursa, ku ka shumë shqiptar gjithashtu. Do ju kthej shqiptarve sepse ka marrë prej tyre artin, ka marrë prej tyre pikturën, ka marrë prej tyre mirënjohjen, ka marrë prej tyre duart rokitjet. Dhe tani do t'i ekspozoj me dy kushte. Jo në burg, do me thënë jo në depo galerish, edhe jo pa korniz. Do t'jetë në shtator në një ekspozit të Bektashin në Tiranë dhe më pas të Piramida, do t'jetë për gjithë një. Dhe do t'jetë gjithashtu në Prishtinë, dhe do t'jetë gjithashtu në Shkupë, dhe do t'jetë gjithashtu në Bursa, dhe do t'jetë gjithashtu gjithmonë i ekspozuar për shqiptarët. Ajo është çfarë ai do të lëri pas, sepse nuk do të lëri pas fëmijë, do të lërë pas piktura, piktura për shqiptarët. Ke kredi në bankë tjetër. Për 10 minuta te ABI Bank mund ta rifinancosh shumë më lirë. Pra, çfarë bëhet për 10 minuta te ABI Bank? Rifinancim. Bravo. Tani le të pyesim një artiste se çfarë do të thotë rifinancim. Kredi më e lirë. Nisemi pra te ABI. Për 10 minuta rifinancim. Dhjetë minuta te ABI, është kredi më e lirë, është respekte. Amo, si isha? E papame. Banka Amerikane e Investime. Sa vjetë larg vëndit ku lindët në Maqedoni? Keni jeni jashtë ju, sa ko, sa vite? A, vale, sa vjetë, ka mund të kjetë, unë të shi, unë një milion 1932, o, mund të kjetë 60 vjetë. 60 vjetë, po ju flisni një Shqipe të shkëllqyër, si ka mundësi që e ruajtë të Shqipen ju, në Ankara, Paris? E Shqipen, a, po, të shumë në folë Shqipen, më nuk e folë më era. E folë shumë mirë. Me era, ma, edhe Shqipen, e literare nuk e di, e në shumë. Jo, ju e flisni Shqipen si muzik? E në se, unë nuk e këm përdurë shumë Shqipen, si ka 60 vjetë nuk këmë qënë. Ama Shqipen e në Macedonishtën ashtu, se i kemi folë dy gjurët. Edhe Shqip edhe Macedonishtë keni, e në unë kur kemi qënë në Katun, baba im ka qënë huëq në Katun, e në atë Katun, aj Katun ishte gjithë shqiptarë. E në ne fëmijët kur dilnim në Katun, me fëmijët të brjedhëm, të luëm, të qishim, e ne gjithë të folim Shqipë. Aty e këmësa, kur e i vogël e mësën Shqipën, e nuk maruat, nuk haruat kolaj. Edhe një gjë që më bëm përshtypje tek ju është që edhe fëmiria juaj është e gjitha në piktura tuaja. Ju e keni marrë me vete fëmirin, e keni quar në Paris, e marrë aty. Baba im ishte huoq, ama kishte një mik shumë të mirë, ishte dervish. E në aj, ne ishim shumë fëmijë, kur vinte këne, vinte në darkë, do flije, se vinte pëshere, vinte në Katun. E ne fëmijë të gëzohë shumë, a do vitë dervish Alimi, e në aj në bindë në kishte një të zi, kështë ojë në muala. Ama e kishte shumë mështirë, që në mjekër të muala, kështë ojë. E ne nuk e shifnim gojnë, nuk e shifnim, e ne thoshim të shqit dhe se shofim si do harë, si do të fej lugën, ku do të fej. Një si për mija, ama shumë gëzoashim kur vinë taj. E në shumë kam jetë një kujtime të më dhuajnë atë më atë kur dhvishe dërbishi, kur vinë të edhe figure ati, koke ati, portrete ati. Bëtë një punë tjetër përveç se pikturë gjithë jetën tuaj? Të shtemë kur ishë një ri para që shkojnë një Turqi, buona shkollë në Shkupë, shkollë teknike për elektrisien, për elektrikë. E në mërë të shkova në Ushtri, e në Ushtri në këmë kryu në kohën e Tito, sa, interesant kjo.
1952-54, kum qënë shtarë në Kroaci. Keni bërë ju piktura për ushtrinë tuaj? Deri më atëherë, njerë ku ishe në ushtri, nuk e di një pikturën. As pikturën nuk e di një, e ne literaturë, s'kish një asë punë për literaturën. Nuk ishe në lizu, libra, nuk ishe në lizu. A më kërshkova ushtarë, më bënë në një libreri, se unë ishe pak ma, kështë në më shkullë pak, e në ke libreria, unë me libra u ebë një ushtarëve, e në aty bënë në ebë në dhanë në vend të qërapëve, në dhanë në shëferit, ka u thoshën atje, një qa plahurje kështu, e në mështilë komën, e në ashtu e vje. Këta unë nuk i përdua një për komën, po i përdua një kështu i vje një, e në është shumë e bardhë ishte, e në bënë me kalem, me laps, kështu portretet të Titos, të Leninit, Matkoa, Karl Marx, bënë në Dostoevski, se i kishin në romanet të që, e në herë në parë, unë njofta me literaturën, me romanet, përshemë si Dostoevski, Tolstoj e të Gogoli, këta të tëre i lisojnë në që, e në i bënë në në këta plahurat të bënë portretet, bënë që shumë mirën e komandantët që në kapitanët të amë, e pëlqenjën e ne benjëm në për kasarnat, në për gjërat kështu. Ama nuk dinja unë asësien, nuk ishë një lidhje me artin. Masëndej, kur jërë dha, si ju këtheva për arti, kur shkova të punuaj në një centralë në Shkup, atoj ishë vashë një ekspozit të Henry Murit. E ne prima tërën në flasë se do bujëm për torë. Aty e vendosa? Atoj, bravo, atoj e vendosa, se Henry Muri e dinja vashë të skulptorë, ama ka bua shumë gravurat e ati, në luftën e dytë botënore, si në përmetrojat, jo në fytë populli, e në tuflet, turnet, atje kanë pasë frekë prej bombardimeve, e në ata më përqynë mahu, ata figurat që ishin, e në e thashë, dhe buhem piktorin, a si sen, s'munë se me mëmnale, s'munë se mëmnale kërësen. Se të thoshen jo, mos të bëj. Dhe buhem piktorin, e fillova gjithë të shafë galerijat, freskat, këta në përkishat, që në rrëth Shkupit, manastirat, në mësej ikonat shumë. Kja me ati të buhet, unë dhe buhem piktor. S'munë se mëmnale, shumë me e thot Ismail Kadareja këto për një liber për mahu, shumë me e thot që në për familjet ka fëmi që ishë lije në një familje ku e në babaj meret me muzik e nona me piktur, për shembol, me art. E në gjalli jetë lije me një familje të dy prendit i ka artist. Ka njëri që shlijemë në një vend ku artistin nuk e liruen të djalin. Më shkoti në akademi, më bo artist që shëndalin e ma. E thot, ka një qëtër loj fëmijish që shmundet me nalë kur një. Në që se unë jem për mduket për atyune, së në nali, ajtë në qëpë se ka përnë nështë të pojtë diska, a Ismaili Shumere ka bua e ka shkujtë të ata, së në kalësë i sasë, ashtu. E ne, s'kishte mundësi, unë në thashë, kur dhe shkujmë në Turqi, se me ndoja që të shkujmë në Turqi më atyare, e ne, se të këshimet në materi se Jugoslavia, në Jugoslavia, nuk mund është të buhem për këto, nuk me ndoja një. Se në Turqi, në shkova në akademi, e në që kështë një pak probleme, se gjunën në Turqi nuk e dinje. Si e duke Tirana e 19-ës, si ishte sot, të këtë vejtje në Tirana? Vale, sot Tirana më ka përqy shumë. Kur ka qenë era e parë juaja në Tirana? A në Tirana ka qenë shumë muatja, jo ka qenë 1989. Në 89-ën? 89-ën. E në materë, në unë erëta se bënë një ekspozita në Ankara, e në ambasadori i Shqipëris, që ishte në Ankara, vinte në ekspozitën, ku bënë një unë në galerijat,
E në më për ti a ki qenë në Shqipni, më thrash në kom qenë. E në të dëthirëm, thrave të dukasëm, të vishë si mik i Shqipnis, kësa u dhe... Ishte era e parë që ju vini në kryqytetin e Shqiptarve? E në parë. Të si u duk? Pa dhe më tërë, mërë më duk, ama unë më bunë në Shqipni Sadik Kaceli, se Sadik Kaceli e dini ka bu studimet në Paris, pol të frëngjisht. E ne, më duke që këta nuk dini, në Shqipni nuk dini, se unë pol të Shqip, dhe ne ajmë Sadik Kaceli, më tha, frëngjisht, bon veni, mësje. Unë në tha, se ami se u gjeta, ma tërë më orëve saj se unë pol Shqip, e ne ajmë ka bo Shqipni, 15 ditë këmi qënë bashkë, këmi shqetit gjithë Shqipnin, ma tërë, gjithë mama të për nëshkojnëm në për galerijat, e në studiot ateljet e piktorve. Ju e dini që këtu afer galeri Rires, ku ne jemi, është atelja e Dihilës, Kristian Shuramas, dhe diska skulptorve, Skënder Kamberit, gjithashtu. Nuk e dini, unë të shqeja, e marrë veshë më këllëzot. Kështu që jemi në një tokë piktorë është të afer. Po, shumit, këto janë ka galeri më para, e në të shqip prapë, po janë galeria. E në materë ku erë dhe herë në parë, shkova në akademi, e në kështë në buo, në disa diapozitive, materë ishte shumë, nuk ishte si të hej. Kështë në buo diapozitive, e në i kalzohëm aty, e në ata shumë profesora materë që ishin, utakoha me gjithë profesorët që ishin në akademi, e në vaj kalzohëm atë disa diapozitive. Kër ishë një studime, kër i bënje në Stambol, si e së ndit të dilë një preshtë për të qijisë. Si kishë një vlaun Hasan Kaleshi, profesori ishte ajë në Beogratë, në Pështinë, ajë më dëgonë të garanci, medalë, një letër e shto që unë më nështë të dalë jashtë të Turqisë. E në, ashtu si e së ndit, unë vetëm një vjetë, Një vjetë nuk duhella në Evropë, kështë nuk duhella, vetëm e këmi shqetit me dy shokë të mi, e këmi shqetit gjithë Turqinë. 6 mujë, e këmi shqetit gjithë Turqinë, gjithë këta tashet që që i bujën dërvishën e Mevlana, Rumi. Pse i këtë në Stambolli, në Paris? E në Paris, jo vetëm unë, vetëm si e cëli piktorë, E ka mendën të shkuj në Paris të shofi barem, se Paris o qëndër, e në halama, për më o është qëndër për artistat, për piktorët më tepër, qëndër e gjithë një. Thonë se është në Amerikë, ose në Japoni, ose në Udiku, ama për më o qëndër për artistat, është të Parisi gjithëmon, e në onë kërë shkuj një 17 dilë një preshta, vinje në Paris septe, se kishte e në Kishte disa miqëpja që të shvinje, pikatonit, pikeneje. E në pikë Parizima se në shkojnje në Londër, në Vjenë, në Kuatje. E në një vjetë bile, se une kishte si mjesër, e kishte një gjithë Francisco Gujen. E në deshne me shku, pa qeter, në Spanje. Në Spanje? Të shkoj e Gujen? Pa, të shkoj Gujen. Se profesori jonë në tha të zilë një ka një mjesër, se të cilin e duni e ne keni diska lidhje me atë. E ne të studioni. Ti zgjodhe Gojen? Varat, unë, ha, bravo, unë zgjodhe Gojen, e ne shkova, si student shkova amatere, e ne punova bile në Paris më një ven, buona pak piktur kështu. Se kishte ati disa shqiptar kërë e ujetuajnë nuk shkova, shqiptar për Shqipnije. Ata më gjithë një punë atje, njëf një njërë, se në ke një që lëbën të pikturë në përshpijat, në gjohë martë ku atje. E në punova të një muaj, e në me ata pare shkova në Spanjë. Erë në pare shkova në Spanjë, kjo ishte 1963. Po në Spanjë, e patë Gojen? Si, jo, pra shkova. Shkova se në Spanjë ka, a për Madridit, ka Toledo, për shemë, muzej që është majë mërë, si Louvre, si Toledo, si Hermitage
Leningrad, më pare Leningrad që është atëse. Petersburg, Petersburg. Ama unë shkova se eftë të shof guajnë më para. Edhe në Madrid, afër Prados, ka një kishë, kishë e vogël, quhet Saint Antonio de la Florida, e ka emnin. E në kupolën, a e ka bo goja, kur ka qonë shumë i ri, afër 20 vjetës, kur ka qonë, ka shku në Italina që ka studi pak freskën, e në ka bo ketë kupolën shumë freskë aty, e në aty si muzej. Se goja më duket, e dhini në një mundet, ka vdek në Fransë. Ama masërej, mas disa vitesh, e kanë muarë, e kanë që të sej u varë aty, është u varës në ketë kishën, goja. Pi akademisë dhjë një unë në Shkonjë, në për Evropë, e në kishte shumë miqë, ma të koha. Miqë që shishin bandë komptarë, më gjavë dhe gjajtë. Unë i njëfënë në ketë bëllë Ermeni, Abbas Ermeni. Abbas Ermeni, pa. Abbas Ermeni, se kishte një, e në ajme dha shumë adresa, për shumë kishte një në BBC, në Londër. Ajme dha një adresë të shkosh në BBC, e në të shkua, atje kishte shumë shqiptarë, që punuën në BBC, e në më thanë të shkua në për, se unë shkua një në për muzeet në atërë, galeri, tëtë galeri si ju, nuk kjo që jo, e në ja këtu të hash në drejk, e në mështë shkua një, ke një mik, flinja atje. Në Itali ashtu, në Romë ashtu. Vedëm u thoje dhe shkua e galeri? Një galeri. Po për para si a bëje? Ha, parat. E këta më njifnin, këta më njifnin shumë, këta shumë në studit më atjerë, e në shkova në një, në Londër, kështë kur mërë në Londër, unë ishte vohën, e në unë nuk e di një gjunin në anglisht, e në të taj nuk e di jama, nuk e di jama, e në shkova në Londër, zirpën pi trenit, e në unë ishte vohën, së shkova një ke këta ti kërkuj këta njerëzit adresën, e kish njama, e në kishtë atë një kabinë telefonik, e në fëjtë atë fleta pak. Fleta ma, më sëndi, erdhen polis të erdhen, e ne më thanë, në shësëfënë të në së mërë vestë, unë ata kur më thanë, unë thë që kështonë. British Museum, etudion, tëtë galeri. Ata u të ditën, ata të thanë, këj së mërë vestë, në lishtë ama, këta muzeet ku të shkuaj e dinë. Njitka. E ne më lanë, nuk më thua në zoha. Kemi qenë edhe në Amerikë, në Metropolitan Museumi, më atërë, më 1980, kishte një ekspozitë retrospektive shumë të madhe të Picassos, e ne bale, atërë, unë pashë Gernikën, gjithë Gernika, ala ishte në Amerikë. Se Picasso e kishte thonë se njerë këtë që gjallë Frankoja, nuk e qënte në atje, e ne ishte gjithë në Amerikë, e ne unë pashë, një salon e shumë të mëdhej me punimet që kishte bërë Picasso, një salon shumë të mëdhej petëm me studimet dhe Gernikës. E në këso kërë shkojnë në qësa vendet, në gjithë vendet shkojnë një për muzejet, të shabë galerijat, muzejet. Po pastaj, kur ju bët piktor më pas, kur u bët një piktor i famshëm, u rikthyet në këto vënde me pikturat tuaja, në vëndet ku më përpara ishit vetëm uftar? Po, ama jam dhe vendet, vetëm dhe se vendet, po, ka që anë. Si është t'jesh vizitor dhe si është t'jesh piktor që ekspozon? Kur kënaqesh më shumë? Kur kënaqesh, kur bëj ekspozita më tepër. Për shembull, ekspozita të më dhua një asini ekspozita që bëj në UNESCO në Paris. Ajo është shumë ekspozita e madhe dhe morën pjesë edhe ambasada e Shqipënisë në UNESCO, e në ambasada e Turqisë në UNESCO, e në ambasada e Macedonisë në UNESCO. Tëri ambasadat u organizu kjo ekspozita që bua në UNESCO, e shte ekspozita që me marrë e mirë. E në përherë më shumë bende, ku buaj ekspozita, i buaj me këta tre bende, i buaj me bashkë balkanikë që janë.
Shqipnia, Macedonia, Turqia, bashkë. Se unë ekspozuj ku të qoftë, e ne jaot, e ne kemi bërë shumë ekspozita bashku për artin shqiptar. Për shumë në Paris, u buë para 5-6 vjetë një ekspozit në piktorit shqiptar që shonë në Paris. E ne, unë mora pjesë, më thyrën e lëmut, mora pjesë. Në Macedonë buë në një ekspozit. O është Yunus Emre, shumë interesant. Yunus Emre, a i ka qenë shumë poet i madh, i Turqis, i të madhëm. Si ka qenë, bashkë ka njëtu me najtën kohë me Rumi, Celaleddini Rumi, Mevlana, Hacıbek Tespeliu, e ne kyu, të shti buhet, Turqia donë me buhet një ekspozit me Yunus Emre, se të shti, e ne këtu në Tiranë, ka qendra kulturore e Yunus Emre's, ka në Shkup, ka në Bosën, ka kuaqe. Edhe unë bëna shumë dervish, 20 piktura, 30 piktura, dervish. Ndërkohë, tani ka ardhur një moment për ju që piktura tuaja doni t'i shpërndani në tokat që i përkisni, në Shkup, në Prishtinë, në Tiranë, në Bursa, edhe në Paris. Si ka ardhur këtë momente? Në Paris nuk ka arashtë në galerinë, nuk buhet, ama në këta vende të Balkanit që i njoftët, onë shumë kom, e ne filloj, kjo filloj e interesant për Kosovë. Filloj nga Kosovë? Për Kosovë, nga këj saj ka qonë zhurnalist gazetar, këto në Shqipëri duke që njifet njaftë, quhet Qani Mehmeti, ka një 4-5 vjetë ka në rojetë, ama a ju bua se bip, se efte me bua një galeri, onë se këmë pas men me bua galeri e kështu hiq, asë njërë, ama një në masjet, tres masëndej, vijin e ne u bua në disa galeria, e ne të shëjem shumë i këna që shë bua kjo po unë, ama u bua rasisht kështu, Qani Mehmeti me direktorin e me rektorin e universitetit Iliria. Aty janë tani pikturat tuaja në Prishtinë. Aty të shi. Një pjesë e pikturave tuaja. Po, aty. Herën e parë u buan aty. E në Masrej vazhdoi me universitetin Mer Tereza në Prishtinë, jo në Shkup. Në Shkup. Masandej të shi këtë vjet në fillim të këtij viti u bua një galeri donacione, këne që trajën donacione, që i këmë falë. Duratat. Duratat, që bua në Turqi, në Bursa. Në Bursa, është. Në Bursa, e në kjo... Dhe fundit është në Tiranë, tek Bektashin. A, të sheke Bektashin, po. Ju keni marrë kaqë shumë nga Shqipëria, nga Shqiptarët, në Ankara, në Bursa, në Macedonia, apo në Kosovë, apo në Tiranë, dhe tani, në këtë moment jetës tuaj, ju po i rikëtheni, në i farë mënyre, piktura të e po i rikëtheni shqiptarëve përsërish? Në Shqipëri, onë deshni me buo dhe shka, edhe me Luani këmë visetu shumë ere, me Luani një pjesë të punime të tivja, të i Luani në Shqipëri, se erdi e jonë nga baba, është për Shqipëni, primati, e në më vind të keqë se onë buenje në Prishtinë, buenje në Macedoni, buenje në Turqi, a në Shqipëri s'kishtë në një aktivitet, një inisiativ. Pse po i shpërndani i pikturat? Pse? Pse nuk po i mbani për vete? Qështë t'i bëj? Qështë t'i bëj? Familia nuk meret me piktura. S'kam fëmijë të meret me pikturë. Për shembul si Kacieli, kishte Buranin. A i ka punë të Kacielit, ka galeri, i matë, i shqetë, bunë, qështë djetë. Ama unë të shenë shumë i gëzu, qështë edhe në Shqipëni buhet kjo, e në matë e përë, unë nuk e kishë e këtë, nuk ishë i lajmëru, të shte e kjo bashkia, se këto të shte kanë mendosë ata, e në kjo është një surprizë për mau, pozitive, shumë pozitive, që ishë edhe këto, të shte kanë të buhet një qendrë kulturore, ke kjo piramida, si e thoni. Ke piramida. Ke piramida, e në atër do këtë një vend të buhet një galeri që do të falë edhe atyune. Do të falë është edhe atyre. Po falë shumë qka nga vetja jote për shqiptarët tani? Të falë, sigurisht. Unë e unë shumë i kënotë që diri të shi nuk ishte
në një aktivitet, në një sinjal, qysh edhe në Shqipëri mundet të bëhet diçka. Do vini prapë në Shqipëri atëherë, do vini shumë shpejt në Shqipëri. Do vite më shpejt tash, vërtet. Do vini më shpejt tash. Më shpejt. Unë po ju shikoj shumë të gëzuar juve në Tiranë. Shumë të gëzuar. Në Paris nuk kishit të gjallëri. Shumë i gëzuar, edhe këtu në për çu të bëhet ke qendra kulturore që të bëhet tash aty ke piramida, e na mamë nuk kishte një lëmru, thash. Se e në të shiu i jemi të shumë shumë. Pse ka që gëzuar që do jeni aty dhe piramida? Ju jeni në galerinë e arteve. Jeni një galerinë. Galerinë nuk jem që shem dy piktura këmë dhënë, e në jem shumë nuk jem ishë që kënaqë. Pse? Kam dhënë tre piktura në galerinë e artet, janë në Burg. Në Burg? Në Burg. Në depo? Sepse piktura nuk duan Burg, duan të ekspozohen. Për ne ju në thamë, ku dhe shkuaj, në qofë se më epni një ven, një sakë të vogël, që keni mundësi, onë do të falë, ama jo të veni në depo, nuk ka asë një pikturë, nuk ka për në qofë se vetë në depo. Jo në depo dhe jo pa kornizë, këto janë kushtat. Bravo, shumë e thaj. Asë njerë nuk ka pas një pikturë pa kornizë. Jo në depo, jo pa kornizë, edhe po të kesh një hapsirë për shpirtin, e vjen edhe mbush piktura e Omer Kaleshit. Të falenderoj shumë për këtë intervistë dhe takohemi përsëri në Paris kur unë të vi, edhe në Tiranë kur unë të vini. Shumë mirë. Do vi në studio. Shumë mirë. Faleminderit. Faleminderit juve. Roshi. Ke kredi në bankë tjetër? Për 10 minutat e ABI Bank, mund të rifinansosh shumë më lirë. Pra, çfarë bëhet për 10 minutat e ABI Bank? Rifinansim. Bravo! Tani le të pyesim një artiste se çfarë do të thotë rifinansim. Kredi më e lirë. Nisemi pra te ABI, për 10 minuta rifinansim. Dhjetë minutat e ABI, është kredi më e lirë, është respekte. Amo, si isha? E papame. Banka Amerikane e Investimeve.